Përshëndetje të dashur shikues të Radio Televizionit Albse. Sonte me ne në intervista speciale është një ndër këngëtarët më të vjetër në Suedi. Me ne është Bexhet Kelmendi. Mirëserdhe Bexhet. Mirëserdhe. Bexhet, na thuaj pak për jetën tuaj. Së pari ju përgëzoj për hapjen e televizionit, të uroj sukses. Besoj që të gjithë natë që jemi këtu në Suedi diaspor, e kemi obligim të ju ndihmojmë rreth këtij televizioni. Bexhet Kelmendi vjen nga Kosova. Nga cili vend saktësisht? Nga Mitrovica. Bexhet, në cilë ditë jeni ardhur në Suedi? Unë kam ardhur në Suedi. Kam qenë natë 4 dhe natë 6, veç kam qenë këmba këto. Kam këndu, pa natë 7 kam ardhur me djetë e qëllim. Po ndodhe që shdojë që ata kam betë edhe kam pru familje. Është muzika tradicionalit e ju, apo thjeshtë rastisë të jesh këngëtar? Thojmë se gjyshe e mi ka rallë qiftelis, baba jo, unë ju marrë me këtë aktivitet, o të shaj e përshkon pas brezit, besaj. Me gjithë, në përshkruj pak kohën kur erdhët në Suedi, kur është prangullet realisht? O të është ka marrë që shërë në atë të shtatën, kemi këndu në shëqatën së pari Dardania, pas nja tre vujtë, ali kemi kalu shëqatën Liria, edhe deri sa ka fillu lufta në Kosovë, atëherë ndërprej muzike të gjitha, ndërkesh edhe unë i detyru si gjithë tjetë, të sjellë familje këto. Edhe pse s'kam dash kur të jem në gjurbet, fati edhe ishte. Cili është zhanri i juaj që flenë më shumë i muzikës? Muzika vjetër popullore shqiptare. Cilët janë këngët tuaja? Këngët mia, ta të vërtetën, në kom dasht, një kohë s'kom dasht vetë, mje për kur të deshta, i kanë se dhjele kështë, që më bëbaj vetëm interpretimin e kangve, së do mos kangve Ashiki Gjakovës dhe Shkadran, dhe Shqipërisë të besme. Cili është këngëtari që me dëshirë kishe me këndu në sofrën e ta? Ismet Beja, pa dëshirë. Dhe cili është kënga që të flenë më shumë me Ismet Beja? Ti të thëllë kësha mujtë me vequ, pëlqenë gjithë këngë të... Gjitha. Cilën strofë dhe të Ismet Pejës këshën me në këndu sonde? Se di atë të këndaj, po me dërë, ajo është i dojlë e më, me dërë, unë i më rritë me, dhe pëse më është, po le me këngë tina, kom jetu gjithë, edhe i këmë këndu edhe këndaj edhe me shpirë. Cilët jenë këngëtarë që ke bashkëpunuar me ta dikur? Po, ne në kara, sikur është e informum, para luftës, nëse unë kom qenë shoqëri kulturore artistike, pas taj kom këndu në për lokale, për me majtë familjen, kom këndu me Elmazi Asharin, Lidje Pasoma, këngëtare krejt, edhe Seletë Tërstejnën, këngëtare që janë me renome, legendat të muzikës Shqipe. Përveç që këndoni vetë, ju këndojnë edhe fëmijët, këtë rast djali. Si ndihesh si një prindin i një këngëtari që për ditë po ecë më lartë? Faleminderit. Po të vërtetë, prej se ai ka fillu me hapas të mëdhaj, unë jam tërhjek, sepse kërë e shatë në skenë, për mes tina unë e shëvete në skenë, edhe bukër shumë unë jam tërhjek. Jakub Lafati, shpresoj që dhe talu, dhe të këtë sukses. Sa bashkëpunën me gazën? O në mundona vetëm t'je pështu sa ka mundësi në këshila. Edhe në një rast fejës kështu kërë jemi, mi kërëjmë që ato kam këte vjetër bashkë. Po nuk i përzina shumë, kam qëtë tjetë i pavarën. A ke mendu me pas në i duhet së bashkë? Ta të vërtetër aja që dy vjetë të ma kërku të abojmë një potporit me kam këtë vjetëra. Ta kemi kështu. Po se di, unë po hezitoj, po kam qërë që aji tash edhe parë që tjetë i pavarër, trit me tri shkojnë. Edhe pësaj me kom gullja është të ma kërku, se di në është pratër tina, do të amaj, se di. Kur e zbulu të talentin e gazës? Po, gazës ka qenë në shkollët muzikës në Kosovë, fizarmonikë. Kër kemi artë, ka provu me shku, po përshka këzuës se ka pranu.
Tërja, ku marrë një sint, ka është në lësint e ku marrë Darsma me ta bashkë, se instrumentalist, edhe a i filloj me këndu këto baladat, dikur në lejle, ishëm 2-3 baladat i këndaj, ato e gjatë vehten e pasi mundet me bërë diska, dhe ashtë e... Me gjithë gjitho familje që vjen në Suedi, synim ka këthimi mbrapa në atë dhe cilin është synim juaj? Se di, më nga shufo, në po pak veproj në ashtë që... Se di, na jemi pjesën veriore, kur gjithë është juaj në pavar, ditën e pavarësis, na nuk e dijem halat kënesi, së përshamë kemi në ka ndjek shpi atje në veriore të Mitrovicës. Tek si vjetë ku marrit me shku, me pa trollin, se sa s'ke pas mundësi, kështu që... Se di, nesit vjetër, që kena ka një jetër atje, normal që na tërhjek vendion shumë. Po se di, a na këthejnë 4 veta, që është se di. Dëshira është, po se di. Ku i bëni pushimet në Kosovë, ku shkoni, pasi që dhe që pasionia juaja është në pjesën veriore të Mitrovicës, si që të edhe vetë? Po, edhe pse prindi kemi në fshatët në amën veriore, të prindë, mas shumë të shkëm të prindë. Pasi kam prindë, dhe të shkojnë. Sa do më meni pjesë në aktivitete shqiptare në Suedi? O në mundësit më jetë, sërë më është kërku diçka, nuk me zitu asë një herët. Nësë ka pasë diçka humanitare ose si për shpallën pavarësis, 3-4 koncerte, pa kërfar kompenzimi. A është tërë me folë se në kemë obligim, po masë më pyte, thashtë se vjekes me të flasë. Unë pyëtën nga që Begjet Kelmeni dhe më tënë njëhet si person humanist dhe është në pjesmarë të gjdo aktiviteti human. Si e ndini vetën kërë ndimë i dikuj tjetër? Saj përket kërë bëjmë humanizm, a është humanizm në dhja është e papërshkrushme, është obligative, së përdi që shumë tonë, në e kemë obligim për gjdo person që ka nevoj, e mësë flasë më kërë në kërkondime e shtetit. Ajo është e kemi obligim, ajo nuk është që... Së di që shme ta përshku, dhe më dhe ne kemi të obligume, në si popull për me arritë shtetit, që ka kemi obligim e bo për shtetit. Dhe gjithë, si këngëtari këngës popullore, që ka mendoni për këngëtarët komercial? Për deri sa vetë shtetit është për momentin kështë, kërëm të edhim me shëndetësi e krejtë, së më në shveprit, edhe skulptura dhe që ka të ketë. Dere sa të është kështë të vjen nivel, s'ki që amë i thonë, gjithë që ka bë të na veçparja. Dhe më të me i fjallë gjithë që ka komerciale? Gjithë që ka komerciale, për fatë keqë. Ti, sigurisht e ma me alë për paro kënu me komplet orkester, bo muzika. Ta është vetëmit në shqiptarë të bojë muziken me një sinë, për shabë. Për fatë keqë. Mirë po, unë mendoj që duhet t'i thirim këngëtarët dhe t'i kthehen përsëri këngës se pasë është Shqipë. Gjithë qka nuk përshkon për i naltit, edhe dhe vëdhëm është halo, dhere sa të regullat shtetë, dhe që është pak problem për momentin, shpresaj që shumë shpejt duhet mu, se për para me shku një kongë me botë, ti duhet me i në avdicjen, mi kalu zdistra filtera, me t'leju me i bo një qëzim një kongë. Ta është veç që e pleku, po dhe televizionet, pak e shkuptime dhe radiot kretu i kanë bo për komercializët vetën, lëshojnë gjithë shka në publik, edhe tash se i tha njoni në atë, nëse në treg, ka vesh kungull, s'ki qara pa hangur kungull, se s'ki qka blinë tjetër, edhe tash qap t'i servot publikut, po plirë pranon ato, se s'ka qka merë tjetër. Sa në tarë familje e një? Por i kam 3 djemë një vajzë, kam 7 një pëmbesa. Cilat janë planet e Begjetit për t'armën? Ndoshta jam i obligu, i detyrum gazit me aplët si dëshirëm, me qatë për të pari, s'po premtaj asë këto, asë ati si ku premtu, po ndoshta jam i obligu me, jo me dhe, edhe pse, unë jem të rjekë, përshka si ka dalë kjo sistemi i rrimë ta, i muzikës, unë, edhe thash djali që ka marë, unë të lavarë.
Unë mendoj që Gaza së është në Talava. Jo, jo, së thash për djale, po thash për muzika që ka marrë qëtë sistemi në Polim të rekë. Ndoshta... Si djetë. Ndoshta edhe shikusi e petë një duet të tjilë. Ka kërkesa shumë të marë, ka kërkesa që edhe mund ka lutë më këthi prapë me shkune për hajnëzë e darsë ma e se dhe... Se di... Më ka që vjallë për shabë e... Ta këngëtarë të nëjë që ta Silvete, së nëjë shumë tjerë që të këthejmë. Ta kërtëve të prapat muzike që kemi i bërë. Sëpse... Gjithë shka është të më dërëzu, nësë këzina me metë. Gjithë mërë atje ku kanë muzika. Po mirë... O shumë interesant se mësë markon jo vetë muzikë popullore, po edhe folklorike, edhe zbavice, nuk kongë një kongë që e komponon një kështu, kongë që të mbetet, një kongë që jetë gjatë, po gjithë shka po kopiohet, është interesant se t'i shkon vesh popullore, po edhe zbavice, edhe kongë folklorike, ala kloj kongë në Reza Grebit, ose Besinalit, Desta Begut, kre kongë, që e kënu para 30 vjetë, një kongë të rejë, dë bukur s'ka, asë nga ona folklorit, asë nga ona zikës letë, asë nga ona muzikës pëllonë në s'lasë. A nuk donë me azën rrugën gazit, apo me ndonë që po i bon duel të gazit? Ja, absolut. Aje ka falë zëtët, aje ka lizash. Jo, që është djallur shumë të mirë, aje absolut. Konkurenca veç e shtonë kvalitetin. Ja nuk ka të bëja të po. Zdi, kër e shatë në skenë, më dohë që unë jam vetë ato dy. Por mes tina e shonë vetë në skenë, dhe a i shpirët jam plëcuat ato. Për ata të është nuk e një nevojën. Nuk donë konkurencë me i bo gazët, sepse edhe unë e di që s'munim e qenë konkurencë asiherë. Konkurenca gjithë po në shtonë kvalitetin. Ja nuk ka të bëj. Se ajo ka tjetër zhamër ose tjetër stele, ato jo për ato, po vetë është kënashtë e kur ato e shënë s'kejnë. A shqietë dhe nëjë talent tjetër në familjen të tuaj apo jo? Ka këllu dhe djali malë, po maj malë se gazë gëzimi. Ka këllu, disarë ka shku bashkë, paj jo fort entuziasë së kur gazë që e donë shumë, edhe të rihjekë. A me ndonë gëzimi me u këti muzikës përsi? Kontentu të abindi, po kështë kanë me vëllënet, me së do të shumë me sakrifiku. Shka presën prej gazës më shpejtë? Do të është prej të apret të abon një duet. Me atë shokën e bekim zohet. Edhe një kompara verës prap të abajna i muzikë, shtë verërë që të ujna pak në rritëm. Shpesoj shumë të, së është Mili, të në vërtetën shokë të mi që kemë bo muzikë, të ashtë ti ka rangë shpesh me bo, ti në Kosovë. Edo të kishë bozë bo bajo që të vëndetë, Mili, të shumë është pëntori madhë, në të vërtetë. Inshallah i paguhet. Mundi, të vëllonë suksesi, jo nga ona financiare, ona se e cilohë. Nëse në këqyrë onën financiare, s'ki me mëri kur kur gjatë. Ti basforë du të aknasë zhvetën, për me knasë publikën. Po, ai qamili vëllë ka thonë, nëse përnon, nëse kënëm për pare, mbet është pa ftyrë, nëse kënëm për ftyrë, mbet është pa pare. A mëndën që Gaza kome në ndakë baladës? Pa, i do të me kru, po, si mas vendimit tem, edhe u gjithi tem, arme ti me fort është balada, po mdoj, po mbe qenë sa i kënëm dhe tjerët, po, balada është, Si mas venimi temë, se jam thënë që dio nësë asë shumë, po balada është arme e ti shumë e fortë. Me gjithë mendi, me cilin këngëtar të ri kështë me boni duhet? Do ke dio le këngëtar të mi të preferumë, për shabë ka qenë. A është të mbeti, Svetpeja, Dani, Sinani dhe Frimi. Dhe jenë përmarë, si këngëtar, përmarë është këta jenë pazavetsu shumë. Ka dhe këngëtar shumë tjerë, që nështë anë dhe si njerë, jo shumë të mirë. Po këngëtar është këdranë? O, këto shumë. Bikë ndoja, Shqeqeria Lushi, ta i kam. Edhe Baja Qamili, ta është këna më bukurë. Ta e kjo... Alma Vela, jë pëllë qenë shumë. Frederik Ndoqi.
Ake me ndu që ndoshta kishe mujtë me mbledh gjithë me një vend, këtë kalantarë. A e kishte vetë që e diçka madhështore. Janë në balabali ato si harraj, a e pa to që ka pas dërmen të bëj një koncert me koktarë. Ullë kom që i gosë, diasporës, më ardhë dhe aja Turqi që është, sa jenë që shumë. Mi mbledh kretë koktarë që e diasporës. Edhe ata është Shkodrës, ma e minet me bo një koncert dikur një halë të sportë, pas s'pa të fatë. E u pëtëm, a ideja ti, kër e përmenet, ta është ma në gjallë atë ideja, a i kështë me qenë një shka, e pa përshkrushme. Peqet Kirmendi, në cilën është ajo që ti kishe me ju drejtu rinis shqiptare në Suedi? Unë e vesh kështë me thonë, s'pari shkollën, të shkollën, të më rritë kërinë, të inkuadrojnë stacionet shtetërore të Suedis, s'pari. E me provojnë që fitojnë këto, të ndimojnë edhe shtetit të Kosovës. Si gjithë kush në atë talenteve, se së mundën basë këngëtarë, asë futbolistë, po se të dhe në atë talenti ku ka, po shkollat është baza të gjithave. Shkollini është baza të gjithave. Me gjithë, falënderit që ishe. Falënderit. Shikues të ndëruar, këtu ndohemi bashkë, natën e mirë dhe mirë mbetje.